Kush është Donika, vëlla? Donika ta ka ndreq frizurën prej një stili klasik, ta ka bën stil modern. Kjo është kogja një thymje. Po. Ky është ka mundësi njëri, për shembull. A ke po buzëqeshin pe që ka him pushtet? So angazhimet, so sanet. Nëse nuk i pa ditë pak dë shtetet cilat e kanë njoft Kosovën, cilat se kanë njoft, me flamuj ka problem, pa nuk është aty për flamuj. Ajo aty nuk është për ata. Ajo, a ke po, të me thonë, buzëqeshin, çfarë ndërtimit buzëqeshis se ka bo, prej që është në pushtet. Ajo është, të me thonë, dëshmi e qartë se qysh ndryshon pushtetit. Të me thonë, ti në opozit mund është me pas mendime, shumë e vërtet. Këtu pajtuna me ty, zotri Dili. Po, kur je në pushtet, e ke kop. Të më thonë përkundër që të sane për ki pak problem, këtu e ke kop, këtë që të problem. Normal, e kom problem kur ma ofendon babin Albin. Jo, në nuk e kom ofendu, ju mërë. Ku mos me pas problemat. Së këtë asë me menu me ofendu. Qashtu, do të kur të vjen liria, masa ne ofendaj, se njëherë nuk jem liri, jem mosa të dënshme. Sistem diktatorial. Qaj është, baba Albin në mon neve, sy sheca i drejtë me në mojt neve drejtë, afer vetës. Nuk dënë me nalë shu prej vije. A ke po se shqiptari, në moment që del prej vije, devion. A ke po sputin e ri. Si dihet, ti mund është me kalu në LDK? Si dihet, në jam apolitik. Po kështu që ata, baba Albin, në amon krejt një vithet. Krejt 60% një vit. Nuk kina që ka me full në analisat, opinionisat. Rroft Albin Babushi. Mos me kona që kina me full. Ku kina me morë pore.